Se ju kanë këtë këtu e? Në kanë këtë se lipin atë testin e Covidit ta. Po? Ta shto të duhet e karta, karta e testit. Në të shku për poni në shok. Po? Në të shku me plonë Kosovë. Ju asin vaksinu, as test nuk keni? Jo, pa nuk kom bon asin sen orti. Sko kena besim në ashtaj. U s'bete orti se me mbon që bon. Qëm, du me pro doktorin atë, me mbon vizitat, me mbon që bon. S'keni qenë të informun për këtë masat e reja që ka marrë Kosovë? Që nga informohu më rëbohu, që nga informohu, në që nga informohu, kërë edhe më këto, polici u gjumë, dhëtë këtë i gjithë. Kërët për i këtë i në? Kërët valoj në këtë i të nërti. Në përbuk i në të shku, që nga shku me po, sa ka marrë mali me po. Qa punën e atje? Në dërdim, bo shok, ha mali. Në dërdim, në. Pse i një këtu e pse ju kanë këthy? A kanë këthy për testin e për këto. Ato këtë kësëvarë po vina në nësë, kjo së është e drejtë. Që se zbodhë në e zgjire, po qesim makinat, asë ato më zvim, asë... Ju s'keni asë test, asë vaksinim, s'keni bo, a? S'kena bo, s'kena bo. Po paktën testin, në 24 orë, është atë bjërë të fundit? Po jashtë për 24 orë, për shdo ditë zbodhë testi, jam kupton. Kjo së është e drejtë, faktike. Ato më zbën testin, ne bën testin e vaksinat, kjo së është e drejtë. Pa tjetër, në këtë punem atje, shkojmë e punem Kosovë, në përdo ditë shkojmë e punem. Që se zbodhë në zgjire, na po dalim, po blokojmë rrugën edhe, asa to mos vinë, asë na mos shkojmë anë. Thank you.